Pa diskutim, krijoi Allahu Azza wa Jall muajt e vitit dhe veçoi mes tyre muajin e Ramazanit. I krijoi ditët dhe ka veçuar mes tyre 10 ditë të cilat ose për të cilat Zoti i Gjithësisë është betuar për to. E Allahu Azza wa Jall është më i madhi dhe nuk betohet përveç se diçka që është e madhe dhe me vlerë për njeriu. Wal fajr wa layalin ash. Pasha agimin dhe 10 netët, komentatorët e Kuranit thonë se këto janë 10 ditët e Dhulhijhes. Allahu Azza wa Jall është betuar për ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se puna e mirë në këto 10 ditë të cilat fillojnë nesër janë ditët më të mira gjithë vitit tek Allahu Azza wa Jall dhe veprat e mira në këto ditë nuk mund të krahasohen me asnjë ditë tjetër të vitit. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith të saktë, nuk ka ndonjë ditë që vepra e mirë të shpërblehet tek Allahu Azza wa Jall sikur se janë ditët e Dhulhijhes. Pra, Allahu Azza wa Jall i ka zgjedhur këto ditë nga ditët e vitit për të afruar ty o robi Allahut tek mëshira e tij. I ka zgjedhur Allahu Azza wa Jall këto ditë duke treguar çdo besimtari se Allahu, Zoti ynë, krijuesi i gjithësisë, e don më shumë veprën e mirë këto ditë se sa ditët e tjera. Dhe pa diskutim, Allahu Azza wa Jall shpërblen më shumë se sa ditët e tjera. Pra një vepër e mirë në këto 10 ditë shumëfishohen shpërblimet ndryshe nga ditët e tjera. Do të mjaftonte që ta kuptonte njeriu vlerën e këtyre 10 ditëve se në këto 10 ditë është edhe dita e Arafatit. Dita kur Allahu Azza wa Jall i mburret me lajkeve, me krijesat me robët e tij, të cilët ndodhen në Arafat, të gjithë duke ju lutur Zotit Gjithësisë. Dikush me lot në sy dhe durë drejt qiellit, dikush duke falur, dikush duke paraqitur ato ankesat të shumta ndoshta të tij tek Zoti i Gjithësisë, dikush duke falendëruar Zotin e tij për mirësitë e panumërta. E kështu pra me radhë të gjithë i shikon njerëzit të zënë me çështjen e ibadetit, adhurimit, kërkesave që kanë për Zotin e tyre, lutjet që i drejtojnë Zotit tyre, krijuesit të gjithësisë. Nuk është parë ndonjëherë shejtani i nënshtruar dhe i përulur sikur se dita e Arafatit. Përse vallë? Për shkak se në këto 10 ditë pra ndodhet kjo ditë e Zoti i gjithësisë shpëton njerëz, përgëzon njerëz me xhenetet e larta dhe shpëton ata nga dënimi sikur se asnjë ditë tjetër të vitit. Pra, besimtari i cili mezi i pret këto mundësi të arta, ku Allahu Azza wa Jall i veçon disa momente, o vëllezër, janë momente të cilët kalojnë shumë shpejt, lumë për atë cilën e kupton se Zoti i gjithësisë këto momente i ka veçuar për besimtarët, të cilët dëshirojnë me të vërtet të afrohen tek mëshira e Zotit tyre. Të pastrohen nga gjunahet, nga gabimet e tyre, se s'ka njeri që nuk ka gjunahe dhe gabime, dhe Zoti i gjithësisë i pranoi ata të pastër, duke i ndriçuar fytyrat, duke i dhënë mirësinë të dynja. Pa diskutim se njeriu në këtë botë do të marri nga Allahu Azza wa Jall atë çfarë i ka ofruar. Si të sillesh me Allahun subhanahu wa taala, atë përgjigje do të marrësh. Thot Zoti i gjithësisë: "Fadhkuruni adhkurkum." Më kujtoni ju mua, edhe unë do t'ju kujtoj ju. Pra, në bazë të asaj çfarë ti ke dhënë,
në bazë të asaj çfarë ti përfiton nga mirësitë e mëdha të Zotit Gjithësisë, duke kujtuar Allahun Azza wa Jall, e sidomos në këto momente të veçanta kur Allahu Azza wa Jall i dallon nga kohët e tjera dhe momentet e tjera, ku Zoti i Gjithësisë tregon dhe betohet për këtë ditë dhe tregon se thot: o robi im, o ti besimtar, o ti i cili dëshmon se Zoti është një i vërtetë i vetëm pa shok, e dëshmon të me gjuhë, me zemër e beson fort dhe me gjymtyr mundohesh që ta tregosh pra je nga pjesëtarët e fjalës La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. O ti besimtar, Zoti po tregon se këto ditë unë e dua shumë veprën e mirë dhe shpërblej shumë për ata të cilët bëjnë vepra të mira. Për këtë arsye shfrytëzoje momentin, shfrytëzoje këtë ditë duke u afruar tek Allahu Azza wa Jall. Nëse ke qenë larg, nëse je i lodhur me dynjan, nëse gjënat kanë lodhur kurrizin dhe shpirtin, nëse shikon se i rënduar, nëse shikon se me të vërtet jeta të është vështirësuar, dio vllai dashur, se ky është një moment shumë i mirë, shumë i favorshëm për ty që të afrohesh tek Allahu Azza wa Jall, që të pendohesh tek Zoti i Gjithësisë, që të shtosh veprat e mira, që të pastrohesh dhe Allahu Azza wa Jall të largoj këtë ngushtit të gjoksit që e ke, të këto probleme dhe këto pesha të rënda të kurriz që i mban, dhe këto vështirësi të jetës që të duket se është bërë vështirë, duke u afruar tek Allahu Azza wa Jall me vepra të mira, pa diskutim se veprat e mira janë shkak që ti të lehtësohesh në të dynja tek shpirti yt, të shpëtojnë nga shumë probleme dhe halle pa diskutim, dhe nuk diskutohet se në botën tjetër janë shkak që ti të fitosh xhenetin dhe kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall. Ju kujtohet hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i atyre 3 personave të cilët po udhtonin dhe në një moment u futën në një shpellë për të mbrojtur apo për të qëndruar dhe të pushuar, dhe në një moment bllokohet dera e shpellës. Me çfarë shpëtuan këta njerëz? Me çfarë veprash dolën nga ajo pengesë, nga ajo shpellë të cilët me vërtet nëse nuk do të hapesh, pa diskutim për ta ishte caktuar përfundimi i tyre. Me veprat e mira. Të 3 këta njerëz përmendën tek Zoti i Gjithësisë veprat e tyre të mira. Dikush përmendi respektin ndaj prindërve. Ja vllai dashur, këto 10 ditë janë mundësia më e mirë për çdo kënd nga ne që të rregullojë marrëdhëniet me prindërit e tij. Nëse ka diçka hatërmetje apo ka diçka që ti akoma nuk ke arritur ta rregullosh me prindërit, këto 10 ditë janë shumë të rëndësishme dhe të lehtësohet, dhe shpërblimi është shumë i madh nëse ti e kupton se të ka ardhur një mundësi e artë që të afrohesh tek Allahu Azza wa Jall, duke rregulluar marrëdhënien me prindërit. O Zoti i Gjithësisë, i tha njëri prej tyre, unë i kam pasur pra 2 prindër dhe kam pas bërë zakon që kur nuk i jepja që të pinin fëmijët e mi para se të ushqeshin prindërit e mi. Nuk po ndaloj tek hadithi se është i gjatë dhe mber kohë. Thot, dhe në moment një ditë kur erdha i gjeta se i kishte zënë gjumi dhe qëndrova te koka e tyre për t'i dhënë për të pirë qumësh apo për t'i ushqyer, e fëmijët më kërkonin dhe nuk desha unë që ta prishte zakon që t'i jepja fëmijëve para prindërve të mi. E kështu ndodhi derisa u zgjuan thot mëngjes, e fëmijët i zuri gjumi, i dhash që ushqehen, o Zot, nëse unë te kam bërë për ty, na liro, na largo këtë vështirësi. Pra një vepër e mirë, e sinqert, Allahu Azza wa Jalla dëgjoi dhe pranoi dhe largoi gurin i cili kishte zënë hyrjen e shpellës. Pra, çdo njeri nga ne mendon çfarë mund të afroj unë tek Allahu Azza wa Jalla në këtë ditë. Një nga veprat më të mira pas adhurimit të Zotit të Gjithësisë është respekti i prindërve. E dyta, në familje, bashorti me bashorten, nëse kanë ndonjë keq kuptim, nëse dikush mendon se duhet atij t'i dëgjohet gjithmonë fjala, dhe pala tjetër thotë jo pse ti dëgjohet atij dëgjohet mu,
E kështu fillojnë pastaj problemet. Është moment i mirë, janë ditë të mira, ditë me vlerë, shpërbleje shumë nëse ti toleron për hir të Zotit gjithësisë dhe i tejkalon këto probleme dhe rregullon çështjet e marrëdhënie me bashkëshortin ose me bashkëshorten. Anasjeldas, nuk ka mirësi më të madhe, nuk ka vepër që shpërblehet më shumë se sa një harmoni e mirë mes çiftit në familje. Ku ndërtohet një familje shëndosh. Pra, unë po përmend disa vepra të mira, pa diskutim, se këto nuk mund të vinë nëse ne kemi probleme me namazin, sepse namazi urdhëron në vepra të mira dhe ndalon nga këqijat. Pra ja të ka dhënë një mundësi që këto 10 ditë të japish besën Allahut Azza wa Jall, fjalën Zotit gjithësisë. Se unë do të jemi rregullt me 5 namazet. Do t'i fal ata në kohë dhe nëse kam mundësi do të jem në xhami. Ashtu sikur se shfrytëzojmë Ramazanin me taravit, dio vllai dashur se këto 10 ditë kanë vlerë më shumë tek Allahu Azza wa Jall se sa ditët e Ramazanit. Adhurimi në këto 10 ditë ka më shumë vlerë se sa adhurimi në ditët e Ramazanit, jo netët. Kështu që është dhënë një mundësi shumë e mirë për çdo kënd, për të gjithë ne që të afrohemi tek Zoti i gjithësisë, që t'i kërkojmë Allahut Azza wa Jall mirësi, falje, mëshirë, harmoni në familjet tona, pa diskutim se nëse ti jep me të vërtetë dhe vepron vepra të mira, do ta gjesh Allahun Azza wa Jall që shpërblen shumë. Wallahi do ta gjesh Zotin tat bujar. Kur thash tot Allahu Azza wa Jall, fadhkuruni adhkurkum, më kujtoni mua se unë do t'ju kujtoj juve. Pra Allahu Azza wa Jall nuk e harron veprën e mirë. Nëse ti e kujton, ai të kujton. Po nëse ndodhe kundërta, nesullaha fa nasiya, e harruan Zotin e tyre, thot Allahu Azza wa Jall. I kujton çdo gjë njeriu në këtë dynja. Kujton familjen e tij, babain, nënën, gruan, punën, tregun, ku do të shkojë gjitha, vetëm Zotin ja. E harron. Nuk ka kohë ta kujtoj. Allahu na ruaj. E kur vjen puna kështu thot Allahu Azza wa Jall, ata e harruan Zotin e tyre dhe Zoti i lata në harres. Pa diskutim. Kur të jepen këto mundësi të mira, atëherë vllai dashur afrohu tek Zoti i gjithësisë me vepra të mira. Ka shumë vepra të mira. Edhe buzëqeshja në fytyrën e vëllajtat për hir të Zotit gjithësisë është nga veprat e mira dhe nga sadakat që mund të afrosh në këto 10 ditë. Pra duke i buzëqeshur, jemi lodhur o vëllezër, duke parë dhe duke dëgjuar vrasje, zënka, probleme, njerëz të cilët rrinë ngrysur, ke frikë të shikosh në fytyrë, se më njëherë do të pse shikon, po nuk e shikova pse nuk shikon, po i fole pse më fole, po nuk i fole pse nuk më fole, e me radhë, të mërzitur dhe të nevrikosur se nuk din as nga vetja e tij se çfarë don. Është një moment shumë i mirë. Janë ditë të cilat kemi nevojë të shfrytëzojmë për të kthyer tek Allahu Azza wa Jall, për të penduar tek Zoti i gjithësisë, për të qetësuar shpirtërisht dhe për të vepruar disa vepra të cilat na afrojnë tek Allahu Azza wa Jall. Elu Zoti i gjithësisë na falë dhe na mëshiroj. Elus Allahu Azza wa Jalla në rrugën e drejtë na udhëzoj. Wa aqulu hadha al-qawla wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala sahbihi wa ala man ittaba hadiyahu ila yawmiddin. Falënderimet i takojnë Allahut Azza wa Jalla, Zotit të vërtetë vetëm pa shok. Atë falenderojmë, atë madhërojmë, atij që na shtonë, atij që po ulemi. O Zot, të gjitha falënderimet ty i dedikojmë ti vetëm pa shok. Nuk ka zot tjetër veç teje. Vetëm tek ti o Zot drejtohemi, vetëm ty o Zot të lutemi. O Zot, ne e pranojmë se nuk mund të falenderojmë ty ashtu sikur se ti e meriton, por ti o Zot drejtohemi dhe të lutemi që të na shënosh tek falendëruesit natën dhe ditën. Paqja dhe begati Allahu qofshin Muhamedit alayhi salatu wasalam, vullën e pejgamberëve, njeriu më të dashur tek Allahu Azza wa Jalla, familjen e tij nderuar, shokët e tij besnik dhe me të gjithë ata që ndoqën rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam hapa sapi deri në momentin e fundit. Në këto 10 ditë pa diskutim, që dita e 10 është dita e Kurbanit, kur besimtarët, ata cilët kanë mundësi, ofrojnë kurban për Allahun Azza wa Jalla. Për këtë arsye dita e Kurbanit është nga ditët më të mira të 10 ditëve të Dhulhijhes. Ku kush ka mundësi o vëllezër të ofrojë kurban për hir të Zotit të gjithësisë, se është nga veprat të cilat me të vërtetë të afrojnë tek Allahu Azza wa Jalla dhe pa diskutim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka cilësuar në hadith
Se nga veprat më të mira që njeriu mund bëjnë ditën e Kurban Bayramit është që të ofrosh kurban për Allahun Azza wa Jall. Ata të cilët kanë mundësi. E nuk ka diskutim se kurbani ka disa rregulla të cilat duhen ndjekur. Ata të cilët dëshirojnë dhe kanë mundësi që të bëjnë kurban nga dita e parë e Dhulhijhes, nuk u lejohet atyre që të marrin nga flokët e tyre, nga qimet e trupit asgjë, apo nga thojt. Ky është adhurim që i dedikohet Allahut Azza wa Jall, dhe kështu ka urdhëruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kështu që ata të cilët kanë menduar që do të bëjnë kurban, ta kenë parasysh këtë rregull. Dhe këtë rregull ose ky rregull bie mbi atë njeri i cili do ta bëj kurbanin, pra mbi familjar, mbi parin e familjes, jo mbi të tjerë. Ai i cili do ta paguaj kurbanin, jo ai i cili e therr kurbanin, jo ai i cili është autorizuar për ta bërë kurbanin. Nëse dikush të autorizon ty, ai i cili të autorizon, ai e ka për detyrë pra që të mos marrë nga flokët e tij apo nga thojt e tij asgjë. Elus Allahu subhanahu wa taala që të na i pranojë veprat e mira në këtë ditë, që të na qetësojë zemrat tona me vepra të mira, që të na drejtojë tek e mira. Elus Zotin e gjithësisë që të na mundësojë që të kemi mundësi pra që të bëjmë kurban, të afrojmë kurban për Allahun Azza wa Jall. O Zoti ynë, na bën nga ata të cilët të përmendin ty shumë. O Zoti i gjithësisë, na bën nga ata të cilët kërkojnë falje tek ti shumë. O Zoti, ti drejtohemi, ne nuk kemi zot tjetër veç teje. Te ti o Zoti i gjithësisë, këtë dera jote o Zot kemi qëndruar, o Zot, mos na i kthe duat tona pas. O Zoti ynë, mos na i kthe duat tona bosh. O Zot, ti je i vetmi pashak. Ne nuk kemi zot tjetër veç teje. Nëse ti o Zoti i gjithësisë na refuzon, kush do të na pranojë? Nëse ti o Zoti i gjithësisë nuk na mëshiron, kush do të na mëshirojë? Ne nuk kemi zot tjetër veç teje. Tek ti o Zot jemi drejtuar, na qetëso zemrat tona me besim, na ndriço fytyrat tona me besim, na udhëzo Zoti i gjithësisë në rrugën e drejtë neve, familjarët tonë, shoqërinë tonë dhe na bën shkak për udhëzimin e njerëzve. O Zot, ashtu si na bashkove këtu në këtë vend, na bashkon xhenetet e larta me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. O Zot, ty lutemi që të mos dalë asnjë nga kjo shtëpi përveç se e ke falur, përveç se e ke mëshiruar, përveç se e ke gëzuar, përveç se e ke lumturuar, përveç se e ke larguar çdo breng dhe çdo hall dhe çdo stres saj dynjaje. O Zoti i gjithësisë, ty lutemi që të mos dalë asnjë nga kjo shtëpi përveç se ti je i kënaqur me të. Tek ti o Zot drejtohemi. O Zoti ynë, ne pranojmë se jemi gabimtar, gjënaqtar, por ti je falës dhe mëshirues. Mëshira jote ka kaluar zemrimin tat. O Zoti ynë, me mëshirën tatë kërkojmë xhenetet e larta. O Zot, na mëshiro. O Zoti i gjithësisë, na largon nga veset e këqija. O Zoti i gjithësisë, jepi ky vend qetësi, lumturi. O Zoti i gjithësisë, largoj problemet e hallet në ky vend. O Zoti i gjithësisë, të lutemi ty, na mundëso përpara vdekjes një pendim sinqert, momentin e vdekjes shqiptimin e fjalës së bukur, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, e pas vdekjes nisit e xhenetet e larta.